هي جنة طاب وطاب نعيمها إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله الله سبحانه وتعالى صدنا قرآن Afe hasiptum anna ma khalaknakum abatha Wa anna kum la turgjaun Allah subhanahu wa ta'ala në këtë ajet në thotë A me nduat që ne ju kriuam ju ve Dhe ju të ne nuk do të kthehni Lazër të ndërsham Për i këti ajeti që Allah subhanahu wa ta'ala në tregon Se njeri ju Do të kthehet një dit të Allahun Subhanahu wa ta'ala Për këtë njeri ju duhet të shfridzan Ditët e kësaj dunjaje Teri sa ashtë në këtë dunja Për shkak se do të ktheheshte Allahun Subhanahu wa ta'ala Me ato vepra që ke ba Dhe si pasë veprave Ti do të mirështë në logari Lësë të ndërshëm Nëse marni dhe shikojmë që shqenë e dunjansë Dunjaja është Allah së të ndërshëm një periudh e shkurt, apo janë disa vite të shkurta të cilët kalojnë. Janë në frimarje të caktuara, janë në frimarje që Allah subhanahu wa ta'ala ti ka dhonë, dhe frimarje të Allah së të ndërshëm janë me numër, atë sa ti ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala. Te Allah subhanahu wa ta'ala, imri Allah zërë të ndërshëm nuk kosiderohet me vite as me muj, por të Allah subhanahu wa ta'ala kosiderohet me frimmarje, nëse Allah subhanahu wa ta'ala ti ka shkryt 5 frimmarje që dhe të marish dhe dhe të nërëshjet dhe të nërëshë, nëse ti ka shkryt 1 milion frimmarje, ti pa marë parasish, sa do musibete të kesh, sa do halët të kesh, sa do vështërsi të kesh, nëse ke të marish edhe një frimarja, atëherë kur të të marish dhe të të mbaron jetë a jote. Për këtë njeri ju, do të din të shfridzan këto frimarje Allah e së të ndërshëm, në dhurim të Allah subhanahu wa ta'ala dhe të pasurot me vepra të mira, kur dërë para Allahot që të gjenë Allahun që Allah është i knashët me, me atë apo me ne. Allah e së të me të vërtet jena në një kohë e cila është kohë e vështirë, kur njerëzit kanë haru adhurimin dhe Allahun subhanahu wa ta'ala, kur njerëzit janë duke vrapu pas knatsive të kësaj dunjoje, kur njerëzit sot në këto dit kanë dëshirë vetëm të pëshojnë, kur njerëzit në këto dit kanë dëshirë vetëm të shëtitin, kur në qëlimi njerëzive këto dit është vetëm me hangër dhe me pi, Lazar, nëse ndalëna dhe shikojmë, për gjithësi shëqrin që e kemi, apo rrethin ku jetojmë, dhe të shohemi se japën për parësi më shumë sendeve, boshë Nuk po thëmë harame, ka dysa për e tyre harame, të cilët i apin ka sa për njerëzive i ja rëndësi lecimit o lezër të ndërshëm, sa për njerëzive ne i shifna me libra në dorë duke lecu, sa për njerëzive i shifna me libra me Kur'an në dorë duke lecu librin Allahut, sa për njerëzive studentve dhe nëzënzve i marna dhe shikojmë që i kanë notat e shkëllqishëm apo shumë mirë, Sa për njerëzive e shifna që janë të angazhuar me vepra të mira, dhe të ashof shumë pak Allah së të ndërshëm. Nëse ndonë në anasjel të dhe shikojmë, sa për njerëzive rinë natën dhe nuk flenë, e qënë kohën në filma, në televizor, apo internet, apo dishka tjetër. Sa për njerëzive ja për rëndësi futbalit, sa për njerëzive ja për rëndësi bilardit, sa për njerëzive ja për rëndësi gurve, sa për njerëzive ja për rëndësi letrave, sa për njërës ja për rëndësi muzikës, sa për për njëzë ja për nëci, seneve të kota, Allah zërë të ndërshëm, se ndoshta këto vepra, do t'i te kalojsh ti, dhe të ta hidrësh Allah në subhane vë ta'ala. Dysa prej tyre janë haram që i cjekëm, e dysa ka dë thot hapsir në ta, në varët si e shfridzan. Allah zërë të ndërshëm, përket duhet t'a shfridzojmë kohën, se Allah në subhane ta'ala, ka bo bej në kohën, Allahun subhaneve tala, thotu al asër, inal insanele fi khusër, Allahun ka bo bej në kohën, pasha kohën, e cila me të vërtet njeri ju, është në humbje, në humbje, përse se aji e qënë në sendet të kota, frimarjet e ti, minutat e ti, i qonë bosh Allah e zërë të ndërshëm. Nuk i qonë në dhurim të Allah subhana wa ta'ala, për këtë Allah subhana wa ta'ala i ka cekë se ato të cilët fitojnë në këtë dunjo, janë tre rëllojët të njerëzëve. Ato të cilët i besojnë Allahut dhe bëjnë vej pra të mira. Ato të cilët e kshilojnë një tjetër për sabër. Ato të cilët e kshilojnë një një tjetërin në vej pra të mira. Këto dhe të fitojnë në gjennet dhe në dunja Allah e së Kur Allah subhanahu wa ta'ala ala bon ben diska, dhije sa jo e qmushme, apo ka vlerë shumë. Allah subhanahu wa ta'ala ala thot, wal fejër, wal e jalin ashar. Allah subhanë vë të betot në muzgin e agimit. Betot Allah subhanahu wa ta'ala në dhët natët e dhil hijgjës. Allah subhanë vë të ala betot, Allah e së të ndërshëm, në muzgin e agimit. Allah subhanahu wa ta'ala dhëtë në Kur'an, u e lejli i dha jëgësha, u Allah subhanahu wa ta'ala betohët Allah së ndërshëm për natën që mbulon, për ditën e cila qelë dhe bo dritë. Allah subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an, u e dhuha, u e Allah subhanahu wa ta'ala betohët në, në, në dalin e paraditës Allah së ndërshëmë, në kohën e paradites, Allah subhanahu wa ta'ala betot në natën ajo kur mlohët me ersi dhe qetsi. Do të thotë kur të betohet Allahu në dishka, në këto pjesët e natës dhe ditës, që është betu Allahu subhanahu wa ta'ala, do të thotë ka një vlerë të madhe. Humbja e kohës, më katë që bon gjatë kësaj kohë, lazër të ndërshëm, nuk do të thotë se ka dopsi në kohën, për shë dopsia është të ti dhe të unë. Dopsia është të ti si kryes i cili nuk i qënë urdhrat Allah unë subhanahu wa ta'ala në vend. Thot Jahja i bun muadhi Allah zërë të ndërshëm. Nata thot është e gatë. Jahja i bun muadhi thot nata është e gatë. Mëse shkurta me gjumë, mëse bën të shkurt vështë duke fletë, Dita thot është e pastër. Mos e flish me mëkatet tuaja. Do të, të Allahu subhanahu wa taala natën dhe ditën krijoi që ti ta shfrytëzosh. Natën dhe ditën krijoi që ti ta shfrytëzosh në vepra të mira, jo ta hidhrosh Allahu subhanahu wa taala. Për këtë Allahu të dashur besimtari duhet të dinë si të shridzon kohën. Imam Shafiu, rahimahullah, e ka ndojt kohën e vetë në tri pjesë natën. Në pjesën e parë të natës, imam Shafiu, rahimullah, ka marë dhe ka shkrytë Allah së të ndërshëm. Pjesën ditë të natës, imam Shafiu, Allah së të ndërshëm, o qurë dhe ka falë namaz. Pjesën e tretë, ka pushu, ka fletë. Sa në shkon në pjesë e parë e natës, Allah së të ndërshëm, në shkonë duke bo mahabet, në shkon duke bo hajgare, në shkon duke bo ghibet, kurse në derd duke qaj derd, atu tu bo Allah në arrujt dhe në odzaft. Për këtë Allah së ndërshëm, ne kena urnek dhe model të parë tonë, fjallë të më të mirat Allah subhanahu wa ta'ala, i cili në ka në ka mësu, në ka tregu, që në të shuridzojmë në kohën, sa jemi të ri. E jësët një plak le të bënë hivzin e Kur'anit, nuk ka mundësi, E është i një plak që të hinë në doktoratur, është pak vështirë. E e që të botë më gjisër, është pak vështirë. Kurse kohët më të mira, ne nuk javë në rëndësimë simit. Kotë më të mira, ne nuk u lëmtojmë basë simit. Si kurse të në thoshin është dita një qinë euro, gjithë dhe të vrapojshin më vlesë të ndarshëm. Kurse nësë i thujë mërë ledzot diçka, si kurse me i thonë me ofendu me fjalë të randë. Apo dhe si të si ta marë libri në në hoqë vë Allah Pse? Se së është abdaptue, truni dhe dëshira vullneti i lartë që ti të mësajsh. Lezër, në këtë kohë të vështirë, ka hum vullneti i lartë. Ka hum dëshira për me mri lartë. Nëna imam Ahmed bin Hanbelit, si fmi ka që imam Ahmed bin Hambelit në namazin e sabajt, të jam në Kur'anin dhe hadithin. Thot u të që se ishte djal i vogël Ahmed bin Hambelit, djal i vetë, thotë e mirësha të eri të gjamija që isha djalin. Kështu janë kanë parë që i kanë dhënë rëndësi mësimit të vlasë të ndërshëm, i kanë dhënë rëndësi edukatës, i kanë dhënë rëndësi që ato të mërinë mes dituristë të Allahun subhanahu wa ta'ala. Hasan el Basri ju thotë Allahës të ndërshëm, gjdo ditë kur del agimi, gjdo ditë kur del mëngjesi, thërët ajo ditë dhe thotë, o birja demit, o birja demit, thotë unë jam një ditë e rejë, Unë jam një dit e re, më shfridzo se nuk thehen akur, më shfridzo se nuk thehen akur, dhe unë jam dëshimtar për ti në ditën e kiametit. metit. Bëndë që ka të dush, dhe prëndë që ka të dush, kur të është bëndë që ka të dush, nuk do të thot që bëndë më ka të hidrej Allahun, do të kjo është kërcnim, bëndë që ka të dush, se një dit keme dalë para Allahut, subhanahu wa ta'ala dhe ke me dhonë logari. Ato të cilët nuk ja për rëndësi kohës, ato të cilët nuk e shuridzojnë kohën në mësim, dhe nazorim të Allah subhanahu wa ta'ala, duke punu dhe duke më mbojt dinin Allahun subhanahu wa ta'ala. Ulemon të dini Allah Allahun subhanahu wa ta'ala, kanë folë Allah së të ndërshëm, edhe ushqimin të antë mush me bë nadhurim, dhe shmëthjen të ndë nadhurim, Biznizin të ndë në dhurim, fletjen të ndë a si, thot me bo një jetë kur të bjesh me fletë, që ti të shosh me falë në masnate, të kështë i shpërblim, me shkum punë, me punu me një jetë që ti me mbajtë dinin Allahut, me ndimu fejën Allahut, me ndimu familjen të ndë, të shkruat, shpërblim, nëse merë me hangër dhe me pi, dhe e ke me qëllim me ndronë një jetin, jo me mbush barkin vetëm, Edhe më kënash, por me një njerë që ti mu forcu, dhe me adhru Allah, konsiderohet shpërblim. problem. Dhe të tër jetën ton dhe qka e ban, qka jeton, nëse ndron një jetin ton, të konsiderohet shë problem të Allah, subhanahu wa ta'ala. Ato të, të cilët nuk din të shrydzojnë këtë koh, i bjen në pishmanit dhe kanë me e po vlerën e kohës në dy raste. Në dy kohë, në dy periudha ka me e po rezikun, apo do të ashoj vlerën se sa vlerë ka pas koha. E para është kur t'i vjen melekul maut t'ja me shpirtin. Kur t'ashe që melekul maut t'i ka ardhë me a mor shpirtin, atëherë eshe që ajë s'ka vepru për dinin Allahut, s'ka vepru për ma adhuru Allahun, atëherë dëtë dëshiron, dëtë lakëman, që ajë të këthehet prapë në këtë dunja, që të adhuron Allahun subhana e ta'ala, që të gërkon prej Allah që të bon vepra të mira, por me lë kulmaut, me lë e vdekjes, nuk i ap afat. Për shkak se Allah unë subhana wa ta'ala e ka bohet saktimin, e gjelin, që mës të vnohet as një qast, as një sekund, pa as mës të vjen para kohë, as një qast, as një sekund. Do të, të i bje pishmonit, a i personi cili se ka shfridzu kohën, kur të shem me lë që ka më ardhë mi shpirtin, mi a marë shpirtin. Rast i dit, njeriu që i be pishman, që kohën se ka shfridzu, dhe nuk e ka adhuru Allahun unë subhana wa ta'ala, është Allah zërë të ndërshëm, atë dit kur njerëzit rinjallën, dalën para Allahut subhana wa ta'ala, mirën në logari, për veprat e tyre që i kanë bënë në këtë dunja. Për shkak se dunjaja është kopsht i ahiretit. Atë që do ta mbjellish këto, do ta korrish në ahirat. Kur do të shohin njerëzit që banorët e xhennetit nisën për në xhennetin e Allahut subhanahu wa taala, banorët e zjarrit dretohen ka zjarri të hinë në zjarë në gjahnam, atëherë dhe të thënë, o Zot, o Allah, Na këthe dhe njëherë në dunjo. Na këthe që të bëjmë vepra të mira, të të besojmë ti, dhe të bëjmë vepra të mira, Allah të të kella kur njëherë. Nuk bëhat kjo. Do të të njerëzit të cilët zdin me shfridzu kohën, apo nuk e din vlerën e kësoj kohë, në këto të dy momente, ashta që ato do t'i binë në pishmonit, do të kërkojnë të këthehen që të vëprojnë vepra të mira, që të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, por nuk i pat rasti Allah është ndarshëm. Pasi që jemi në në këtë kohë, pasi që jemi shndosh dhe rahat alhamdulillah, duhet të shfrytëzojmë kohën Allah është ndarshëm. Mos i bëjmë planet ku të harxojmë kohën. Është për fat keq si që në këtë kohë është shumica e njerëzve zgjo për rëndsi kohës. Koha është fanti i pasurisë tande i, i besimtarit. Fandi është i pasuris të ndë është koha o lesë të ndërshëm. Të risa kam bri koha në këto kohë që njerëzit o lesë të ndërshëm i thirin vlezrit e vetë, apo shok të vetë, apo dashamir të vetë, hajde dalë në të hubë në pak vaktin se s'kam që ka të bajnë. Kjo është fatkeci më ma e madhe. Do të dikush pas ka kohë për me humë kohë. E se lef parton, ka dhonë, a ka në i kush që ma shetë kohën që a blejë. A ka në kush që ma shet kohën t'ja blej? E dy kush thot eja jatë në të bëjmë një gjiro, bazdarke në për qendra trektara, apo në për rrugë që të humbje kohën se s'ka ka. A nuk do t'kishkon më bukur dhe më mirë, të marës të ledzojnsh, Kur'an, të marës të ledzojnsh, disa hadithe, të ndojsh kohën të dhe ke një orë të lirë. I ba 25 minuta me ledzu Kur'an, 25 me mësu hadith, njështë minuta me mësu naj, naj kurs, apo naj liber tjetër, apo naj lemi tjetër që ti e ke, ke dëshirë. Që të përfitojshë o lezër të ndarshëm, që të shrytëzojsh kohën, edhe atë lemi tjetër nëse mëson ekonomi, apo belogji, apo kimi pëmarë pa pasish, me një jetë që ti me shërbej dinin Allah, në të kesh problemë. Adhaj profesoraj adha mësut që jë mësujmë fëmive dhe të nëtonë mësëmë i ti që që jë që që mbjellë në kokë, fëmive, në zonësave, e vletve tonë, që du të adhurot vetëm Allahun dhe të respektot për nga Meri a.s. të konsiderot adhurim. Të konsiderot adhurim, të adhurish Allahun subhanahu wa ta'ala, të ashfridzojsh këtë kohë. Allahun subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, Fa idha farakhta, fa nësab, ila rabbi ka fargab. Kur njeri ju të mbaron në prej sendeve të dunjojës, pas farzëve, për farzët do të të dunjoja jetë kretë bra pa kur të jenë farzët Allah subhana wa ta'ala. Kur njeri ju i mbaron angazhimet e dunjojës, kur njeri ju mbaron biseder me njerëzit, kur njeri ju i mbaron dysa qështje, atëherë dretohu drejtë Allah subhana wa ta'ala. Qo dhe ledzo Kur'an, anë, qo bën namaz nate, qo ndimoj dikuj, qo zgatja dikuj dorën, dhe thot, mos undal, mos u dërzo, gjdojrë er du t'jesh i fuqishëm, duka adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Allah e zërë ndërshëm. Për këtë besim tani, duhet të shvridzon në këto momente, këto orë, këto qaste, sa je në dunjo, sa je i ri, sa je i sa hec vet, sa flet vet, sa dëgjon vet, sa she vet, për shkak se janë qaste të cilët dhe t'i humbish, pas taj dhe t'i gërkojsh por smujt ti gjejnësh askond. Për këtë Allah është të të lusë me Allah subhana wa ta'ala, që Allah të nabonë në prej tyra, të cilët e shvizojmë kohën, mos në amare, iblisi, shejtoni, kohën tonë, dhe nesër kër në vjen melekul kul maut, i bim pishmanit, në atë ditë kër nuk të siel dobi pishmani, më pishman loku, për sot më mirë është që bina pishmonit dhe të mbojmë një program se si ne duhet të qojmë një ditë besimtari 24 orë se si duhet të jeton me qka duhet të mirët aj gjatë këtire orëve lusëm Allah subhanu wa ta'ala që Allah të nabonë për e tyre që kohën ton të shfridzojmë në dhurim të Allahut subhanahu wa ta'ala In alhamdhe lillahi në ahmeduhu wa nësta'inu wa nësta'gëfiruhu wa në'udhu billahi min shururi anfusina wa sejati amalina من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الله يستندرشم الله سبحانه وتعالى نكنك كات Allah subhanahu wa ta'ala na ka krijuar për ta adhuro Allah subhanahu wa ta'ala per ta njoft Allah subhanahu wa ta'ala Allah thot në Kur'an wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nuk i kam krijuar as e xjinat as njerzit vetem me ta adhuru Allah subhanahu wa ta'ala sot ibn mas'udi allah yestandeshon nuk i kam ra pishmonit për as nje të cila në këtë dunja, për vetë se atë ditë kur ka mbaru dita, kur ka përëndu djeli dhe une mu ka afru e gjeli, une si kam shtu veprat e mira. Për këtë janë mërzit parë tonë. Se levë tonë, janë mërzit parë tonë e lesë të ndërshëm. Kur ju ka kalu një ditë dhe nuk kanë bërë shumë i badet në file, janë mërzit ato se kam shku dhe njesër une që shka me dalë para Allah subhanahu wa ta'ala. Para me ndoni lesë të ndërshëm, ato të parë tonë se, se i kanë dhonë peshë kohës, Por me ndonë, një minut, një dakik, mu ishë me thonë, subhanallah. Dhe thotë, dhe të herë mu ishë me thonë, subhanallah, për një, për një dakik. Subhanallah, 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 dhe thotë dhe dhe. Me shko të shpia dhe shloje, dhe thotë, dhe këshiri sekondat. Dhe thotë ti i merë sa, dhe të sevape. Dhe jetë, herë dhe jetë që përblehet, në qinë sevape. Dhe thotë nëse ti ka një dakik vetëm thua subhana dhe për shdo dit, për 30 dit, ty i ke marë 3.000 sevape. Bënë e hesap 365 dit, vesh ka një dakik në seban, i badet, por bënë e hesap nëse jeton 50 vite, 50 vite, herë e 365 dit, dhe thot ti i bën 1.825.000 sevape, milioner, milionar, milionar. mësë flasë në përvej pra tjera vëllës të ndërshëmë. Del para Allahot milioner me sevape. Rujna zot, nëse del 1 milion me muzinkat i lajkat. Edhe të si të vdeqë, rujna zot shkon gjahnem, shkon botën tjetër, kreç ka të bëjnë lajka dhe kreç ka të ngojnë edhe kreç ka shpërndojnë atë muzikën të ndë, gjunahat të vinë varë. Kreç! Kreç! 2 milion, 15 milion, 100 milion! Sa shpërndohen, krejt në vorin tënd kanë më nart gjunohat. Atë nëse bos ti shkak dhe se bëp e shpërndon një fjalë të hajrit, një fjalë të mirë, biliona nëse shpërndohet, shpërblimi ka më të në varr dhe kam më të rritur A kursati sa ti më katarit, ka më unzi vorri dhe ka më shtrëngu vorri Allah e stëndarshëm. Për këtë kohë ndoha tre pjesë Allah e stëndarshëm. E kaluara që ka shku, prapë mos bisedo, mos e hub kohën bosh, ka mbaru. E nesër me çka të vënë, edhe për atë mos u angazho, për shkak se se dia je gjallë. Të vetëm në shanë se ke, ti sot shka je tash, për ketë bënë gjihat tash, me vej pra me nefësin tanë, edukojë nefësin tanë, adaptojë në adhurim nefësin tanë, drejtojë drejtë Allah në nefësin tanë, shtijë me adhuru Allah në subhana vë tala, në këto momente, shfridzoje, për shkak se qa jo është fonti i pasuris tënde, atë të shka je tashë. Pas shka je banë, për shkak se nuk e dim që kanë doatë pas hudbës. Nuk e dim a kemi e gjelën frimarja me zëri për e këtive shkallëve. Lezër, për këtë të shfridzojmë kohën që nga ka, ka dhonë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Thotë Hasan al Basri ju nga të për të parë tonë, stërgjisha tonë në lesë të ndërshëm, thotë kam taku njerëzi të cilët, thotë të ato ishte kohën e të shmojshin kisht vlerë koha ma shumë se sa ju i jepni rëndësi dinarit dhe dërhemit parës. Të ato koha ka, ka, ka kushtue, atë që shtrejnë të konë se sa të ju që është euro dhe dolari. Atë që konë e shtrejnë. Kurse hoxha i Bukhariut dhe i muslimit, të regonë 30 vite, nuk kam hangër buk natën me dorën time. Duke shkryt hadith, duke bo ibadet, duke mësuhë. Thot matra i vet i ka dhon ushqim edhe ai su ka dal prej punës Allah e ndershëm. Duke adhuru Allahun subhanahu wa taala. Kus taifur al, al batami thot nata dhe dita është fondi i pasurisë besimtarit. Fitimi i saj, do thot biznesi i saj është xhennet. Humbja i saj është xhehenam. Shiko pra ku e çon kohën tënde. Për këtë Allah e ndershëm ka thonë, viti është sikur një drum. Si një drum, Viti o si një drun. Mujtë e vitit janë si degat e trashat të drunit. Ditët e saj janë si kur degat e holat të drunit. Sahatët e kësaj dunjoje janë si gjethët e drunit. Kurse, frimarjet, fritet janë frimarjet tuja që i ke. Nëse ty frimarjet tuja, i shfridzon në adhurim të Allah ke frit të ambël dhe të mirë. Nëse i shfridzon në hidrim të Allah në mëkat, e ke fritin e idhët. Për këtë duhet të kemi kujdes, ku hargjëm kohën tonë. Lësë të ndërshëm, ka hi një njeri të daudët ta i një ditë dhe i thotë e pas ke demën e shtëpis të krisur. Thot o biri vlajtim, thot unë që 20 vjetë se kam këshirë të avonin. Do të taj një të him e musafir e shikon që i ba një damë shpi. Ke 20 vjetë se kanë gorit kokën të lartë. Pse si ka të rësu që është të dunjojnës. Sa e që ditë shme o lesë të ndërshëm me ne është. Edhe në gjami i kur dhvim, njithi njithi të vim e kojmë dertin e që tërkujtë. Edhe në gjami kur të vim, bëjmë gibet. Edhe në gjami kur të vim, bëjmë më habet biznisit. Edhe në gjami kur të vim, bëjmë më të kota. Edhe në gjami kur të vim, pitje të panevojshme. Edhe në gjami kur të biseda të cilë as ti nuk të sjell dobi që bisedon, por as ai i cili të dëgjon nuk i sjell dobi. A nuk është realitet Allah e së ndarshëm. Përket, të dim se që të flasmi, të dim që të dëgjonë, për shkak mos ta hidhrojmë Allahun subhanahu wa taala. Allahu ta ka mëson në vendin e bekuar, në xhami përmend Allahun subhanahu wa taala. Sjeli dobi dikuj prej vlezrive Dhe lusëm Allah në subhanëve të tala Që Allah të nabon prej tyra Të cilë të sjelmi dobi I sjelmi dobi vetës E pas taj tjerve Allah e së ndërshëm Lusëm Allah në subhanëve të tala Që Allah të nabon prej tyre Që e shvizëm kohën ton Lusëm Allah në subhanëve të tala Që koha jonë në këtë dunjohë sa jemi Ashtë që të dëshmon Inshallah për ne në vepra të mira Mës të bon që ajo të dëshmon Kundër nesh në dytën e kiametit Lusë Allah në subhanë Al Firdaus, ju sallallahu subhanahu wa taala që Allahu t'ju ndihmon muslimanëve kudo që janë. Kam t'ia ja forcon dhe me fitore sa më shpejt i gëzon ato të cilë kanë ndrujet dhe kanë shkuar te Allahu, Allahu shehida e pranoft. Ato të cilët janë me plagë dhe me varra, Allahu i leton. Ato të cilët janë gjallë, Allahu prej kurthave të kurthave i mbron. Lusum Allahu subhanahu wa taala që gjithë në xhenet e Firdaus të na bashkon wa aqimus sala.